Merkata e Rusit në Shkodër pritet të rihapet javës në vijim. Kjo bazuar në afatin që prefekti Paulin Radovani u la tregtarëve për të bërë ndërhyrjet e kërkuara nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, i cili e mbylli këtë treg disa ditë më parë. Në takimin që prefekti i Shkodrës ka ndërmarrë me tregtarët ka theksuar domosdoshmërinë e plotësimit të kushteve higjieno-sanitare dhe i dokumentacioneve përkatëse si dy prej kritereve kryesorë që duhet të shoqërojnë aktivitetin e tyre tregtar. Ne duhet me bëj një kompromis, duhet me gjeti konsensus bashkë. Edhe pyetja jeme është, çish ditën që ju kanë mbyll? Çka keni menduar bëmë në shuat situatë? Me pritë që do të ndryshojnë tjetër. A mundeni me dhënë përgjigje? Nuk ka bën kurrë. Njoftimi ja dhën. Tonë Shqipnia ka, drejtoria përgjithshme e ushqimit e ka. Negociatat e kryera nga prefekti Radovani dhe vendimi i rihapjes së këtij tregu ka lumturuar pamas tregtarët, të cilët duket se po humbisin fitimet e festave të fundvitit. Marrim përsipër se i bëjmë të gjithë pastrimet e nevojshme, ç'a është e mundshme mu bë prita 3 ditë si na jep ti kohë. Merkata e Rusit u mbyll pak ditë më parë pas një aksioni të task forces për bllokimin të gjitha subjekteve tregtar të mishit që nuk plotësojnë kushtet higjieno-sanitare, duke ju nënshtruar bllokimin për 32 biznese të cilat duke se tashmë kanë rënë dakord për rikonstruksionin e ambienteve.